Also ich hoffe, dass der Schneebereich komplett geräumt ist vom Platz. Unë shpresoj që bora të largohet nesër nga fusha, që të jetë e largume, edhe nga federata na kanë premtuar një gjë. Edhe unë shpresoj që janë ashtu do të jetë. Në Superligën shqiptare nuk kemi as ekipe të dobta as të forta. Çdo ndeshje ne duhemi të përgatitur në maksimum dhe nuk duhet të vlerësojmë asnjë skuadër, por saqërisht ato skuadrat që janë në fund të tabelës, ato luftojnë për mbijetesë. Edhe që është gjë më rëndësishme, ne jemi në vend shumë të privilegjuar dhe ne duhet të fokusohemi në atë pjesë që vazhdojmë me atë ritëm që jemi dhe të mojmë 100% shën tonë. Mu më duket se nesër është java 20 që i ne luajmë dhe në qofë se mërë parasysh këto 20 javë futbol që i kemi luajtë, çdo lojtar ka marrë pjesë dhe ka luajtë dhe kemi pas edhe ndryshime, dhe me thonë ndryshimet që i kemi bërë. Për nesër kemi edhe mundësin që edhe vetit që japim mundësin të luajnë kratë majtë. Edhe në Tili është një rëst, dhe me thonë, shëmullor, dhe do të marrim si shembu, që t'i jepet mundësia që edhe t'i jepet vetëm për vllaznin, dhe gjithashtu edhe për publikun, dhe mbar, dhe me thonë, opinionin, është shumë e rëndësishme gjithmonë se kush do t'jetë në një mleqen. Për mu dhe skuadrën tim dhe stafin teknik, është shumë e rëndësishme që jemi një trup, që t'jemi një skuadrë e përqendrume bashkë. Unë i kam thonë edhe gjithë lojtarëve, dhe me thonë, ne nuk kemi 11 lojtarë, ne jemi 11, 15 edhe 20 kemi më shumë se një. Dhe çdo lojtar është i nevojshëm për çdo ndeshje, ka rëndësinë vet. Dhe nuk bëhet fjalë se kur do lojtari luaj, po kur ekipi ka nevojë për lojtarin. Dhe nesër është një mundësi për në zemin, talentin e tij dhe mundësitë e tij dhe kapacitetin e tij që të na tregoj. Dhe ne e dim se sa kompetencë ka në Tili, sa i aftë është në fushë, ka karakter shumë të mirë, mentalitet gjithmonë i qetë për ekipin ka punuar, ka punuar për ekipin, dhe nesër ka mundësi të na tregoj vlerat e tij, ka pritur shumë gjatë për një punë dhe shpresoj që edhe ai nesër për ekipin të bëjë maksimumin në fushë. Është shumë e rëndësishme që të rrim mirë, të përqendrohemi mirë në këtë ndeshje, të përdorim në mënyrë ofensive, domethënë në mënyrë sulmuese, gjitha mundësitë tona që kena dhe nuk do bëjmë shumë rreth se sa gola do të bëjmë. Ne do të punojmë që skuadra të funksionojë dhe çdo gjë të rregullë, kjo është më e rëndësishme. Sa vite dihet që gjithmonë faza e tretë e kampionatit është shumë speciale dhe shumë e rëndë dhe rëndësishme, por ne nuk do të fokusohemi shumë në ato gjëra, domethënë të japim rëndësi dhe do të merremi vetëm me arritjet tona, domethënë me çfarë mund të arrijmë. Dhe kjo është ajo që ne mund të ndikojmë, të jemi më mirë. Çfarë desha edhe të shpreh më në ndeshjet e fundit, ka pasi fije kritika tek skuadra, pse sulmuesit nuk kanë shënuar apo nuk kanë arritur shënuar, por kërkush nuk e përmend faktin se edhe ndeshin me Laçin, Laçi është dashur shumë herët marr karton të kuq e nuk e morri. Ose ta marrim shembullin që kundër Apollonis nuk kemi marrë 11 metrashin. Dhe kushtet atmosferike kena luajt ndeshje shumë vështirë, që nuk kanë qenë përshtatshme. Dhe këtë nuk e kena marrë absolutisht si justifikim. Kena përqendruar te puna jonë, edhe ne mund ta vëmë edhe re se ekipi ka dëshirë të luajë futboll. Që gjithashtu edhe ekipi, skuadra, qyteti dhe tifozët të bashkangjiten me ne. Dhe mu si trajner më bëhet shumë qefi që ta bëj këtë punë me këto kushte që i kam dhe gjithashtu është dëshira ime që të bëjmë më të mirën.